Njerëz të humbur mundësohet nga AMC, sponsor i përgjithshëm, Western Union. Gjërat më të çmuara mbahen pran. AMC Karta, Friends and Family. Zgjidhni tre numra, 2 AMC dhe 1 kombëtar, dhe flisni më shumë me tarifa të ulta. Telefononi falas në numrin 141 për të regjistruar grupin tuaj, Friends and Family. AMC, është mirë të jesh i pari. Tani në përmjet menu AMC Easy, blini 40 minuta dhe flisni 8.3 lek për minut pa të vëshë, 3 rjetëve kombëtare. Vitrina, formim profesional i garantuar. Kurse për mbi 100 profesione, 1, 2, 3, 6 dhe 9 mujor. Grafist, guzhinjer, menaxhim, teknik, parukeri, arkitektur, ekonomiste e shumë të tjera. Ju vetëm zgjidhni. Tregoje veten, mos rri po duku. Eksperiencë në treg dhe mundësi pafund për të gjithë. Për çdo regjistrim, minus 40% ulje. Vitrina. Për dekoderi satelitor High Definition me abonim premium nga 26.900 lek bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, a? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Nxitoni. Njerëz të humbur mundësohet nga AMC, sponsor gjeneral.